Të martën, protestues që valvisnin flamë i palestinez, kaluan nga protesta e zhurmshme tek sulmet ndaj klientëve të restoranteve të ulur për jashta, duke kërkuar të dinin se cilët prej tyre ishin hebrejnë. Those are scenes that make us think of the streets of Nazi Germany and occupied Europe. To janë skena që na sjellin në mendje rrugët e Gjermanisë naziste në Evropën e pushtuar gjatë luftës së dytë botërore. Nuk është një lloj skene që e kemi hasur më parë, apo që do ta pranojmë në Los Angeles, i cili është qyteti i dytë që përmban të gjitha kombësitë dhe etnitë e botës, thotë Rabini Cooper. Shpërthimet sporadike të dhunës në Shtetet e Bashkuara kanë patur në objektiv grupet minoritare apo mbështetësit e tyre, thot një analiste në Universitetin e Shtetit Kalifornisë, e cila studioi krimet e urrëties në Kroaci, vendi konfliktit të dhunshëm etnik në vitet 90. Certain events can kind of trigger them. Nxitën nga ngjarje të ndryshme. Pas 11 shtatorit pati një rritje të madhe në krime urrëties ndaj muslimanëve. Së fundi ka patur një rritje të madhe të krimeve të urrëties ndaj aziatiko-amerikanëve, thot profesorja Gerstenfeld. Krimet ndaj aziatiko-amerikanëve janë rritur nga Kalifornia në New York, që nga fillimi i pandemisë së koronavirusit. Rreth 1100 ishin raportuar deri para një viti. We are now up to more. Tashmë kemi mbi 6600, thanë presidentja Harris. Ndër vite ka patur objektiva të tjera. Një ekstremist goditi me thik tre burra që mbrojtën gratë muslimane në vitin 2017, të shtënat në një sinagogë lanë 11 të vrarë në Pittsburgh në vitin 2018. Fondet për policinë tashmë po ulen në shumë qytete amerikane. And as a result, communities like ours are forced. Si rezultat, komunitetet si tonat po detyrohen të drejtohen firmave private të sigurisë për të garantuar sigurinë e njerëzve që ecin në lagjet tona. Kjo nuk është një situatë e qëndrueshme, thot Rabini Cooper. Ai thot se për këtë problem duhet udhëheqje nga politikanët, mediat sociale dhe kompanitë. Honestly, by the time law enforcement gets involved. Kur përfshihen strukturat e zbatimit të ligjit është tepër vonë. Ndikush e ka kryer aktin. Pra, ky duhet të jetë një problem social. Duhet të shqyrtojmë jo vetëm arsyet për paragjykimet, por edhe pse njerëzit ndërmarrin veprime të tilla, thot profesorja Gerstenfeld. Duhet shqyrtuar edhe se si njerëzit mund të mësojnë të respektojnë njëri tjetrin pavarësisht nga dallimet që kanë.